Pampori. Pampori është... Pampuri është ai që hy Bajram Curri, po kush, a? Veç shoferi po ndrejke. Përshëndetje. Uh, une e kam sot një pyetje që është shumë, shumë, shumë e thjeshtë. Më ma bo dallimin mes trenit, pampurit, tramvajit edhe vozit. A di çka është treni? Po e di, po ça dallimi për shembull? Po çfarë dallimi? Çfarë dallon? Çfarë është treni? A ke hyp në në voz? Ça është vozi? Ça? E, ça jo vozi shka? A ke hyp në në pampur? Po. Çka pampuri? Pampori. Pampori është... Pampuri është ai që hy Bajram Curri, po kush, a? Jo, traget, jo. Po ça është kjo pampori? Që është më të pampurin apo ruja, jo. Dallimi mes trenit, pampurit. A ke hyp në hen në voz? Po ça? Me vetë gjyshën teme, Rameti pas shpirti ka deke të më thonë, erdh vozi 7-ve, erdh vozi 11-ve. A voz? Po shka vozi? Respekt, uroj në shëndet. A di shka? Nuk e di fare unë. Në Kosovë, vozi kina thonë trenit. Po. Vozi kina thonë pampurit. Pampuri kina thonë trenit. Trenit i kina thonë... Pampuri kini thonë trenit. Po. Shumë brap, shumë machko, shumë brap. E, po që kjo është esenca. E shka dallon mes trenit, pampurit, vozit edhe tramvajit? Nuk një gjë këtu tash, me gjuhën e vjetër. Me një sen i ka katër emna. Një është i sakt fare, mendoj unë. Cili? Tren. Tren quhet. I trend? Ja, ja, ai është pa trend. Ngop. E di shka dallon mes tramvajit, trenit, pampurit Tramvajit, edhe po. vozit? E di shka ka dallim? A do më tregu? Po. A veç shoferi po ndrejke. A të ka shku menja? Jo, asnjë. A të ka shku menja me u marrë tue e me gjetë një ulqinak. Ajte pa? E ju të dashur me që rëni me neve, sepse mes tramvajit, trenit, pampurit edhe vozit, është i njëjtë, a veç shoferi po ndrejke.